SPAK është paraqitur sot ish ministri i brendshëm Sajmir Tahiri, i cili është pyetur për çështjen e 21 janarit, por më tepër do të kemi tani një komunikim të drejtë për drejtë me gazetaren Bleona Metushi. Bleona, në cilësi është thirrur Tahiri në SPAK dhe cilat kanë qenë qëndrimet e tij? Redi, ish-ministri Sajmir Tahiri u paraqit mëngjesin e sotëm në orën 9:30 në ambientet e prokurisë së posaçme, duke u përgjigjur fletësirës së kësaj të fundit, e cila e kishte thirrur për dhënë sqarime si person i cili ka djeni mbi rrethanat hetimore të cilat janë duke u kryer nga kjo prokurori për dosjen e ricelur të 21 janarit. Ish-ministri në ato kohë në vitin 2011, një eksponent i rëndësishëm i Partisë Socialiste, u pyet në lidhje me protestën dhe organizimin e saj në 21 janar, si dhe për një kallëzim të bërë nga ai në vitin 2015 ndaj personave të cilët i konsideron si përgjegjës për pasojat e sjella në protestën e 21 janarit të vitin 2011. Ish-ministri Sajmir Tahiri qëndroi për mbi një orë në ambientet e prokurisë së posaçme, ndërkohë në daljet e saj u përgjigj dhe interesit të mediave duke treguar se për çfarë ishte thirrur në prokurori dhe duke kërkuar kështu që kjo ngjarje të zbardhej. Po për më shumë, unë ju ftoj të ndjekim dhe deklaratën e dhënë nga ai pas dhënies së dëshmisë në SPAK. U pyeta për rolin që kam pasur në në datë 21 janar dhe për kallëzimin që kam bërë në vitin 2015, gjërat janë pjesë e hetimit. Unë kam qenë protestues, gjithë kemi qenë protestues. Është një gjarje që duhet zbardhur shpesh shumë. Një çështje që pret ende në gjykatën e lartë ndaj jush. Çfarë pritshmërisht keni që kërkon SPAK-u konsiderimin e akuzës grupit? A të pres dhe unë? Pres pafajsin? Ndërkaj që Bleona, në çfarë janë hetimet për këtë çështje? Redi, që prej verës, kur prokuroria posaçme regjistroi procedimin penal për 21 janarin, për tre akuzat të dëshpërdorimit të detyrës, vrasjes në rrethanat cilësuese, por edhe veprime që pengojnë zbardhjen e të vërtetës, fillimisht administroi të gjithë dosjen e cila ndodhej në prokurorinë e Tiranës. Pas administrimit të saj, prej disa ditësh tashmë kjo prokurori ka filluar të marrë në pyetje persona të cilët kanë pasur djeni dhe kanë qenë të përfshirë në të gjithë historinë e 21 janarit. Disa ditë më parë janë pyetur nga kjo prokurori Hysni Burgaj, ish drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit në atë kohë, zëvendës i tij Agron Kuliçaj, si dhe gjatë ditës së djeshme, ashtu sikur se kemi raportuar, u pyet edhe deputeti i Partisë Socialiste Xhemal Qefalia, edhe ky si një person i cili është konsideruar nga të dhënat dhe aktet hetimore të marra nga prokuroria e Tiranës si organizatori i protestës dhe që ka djeni mbi rrethanat hetimore të cilat janë duke u kryer. Nga ana tjetër, prokuroria posaçme, e cila ka administruar dhe një audio përgjim ku pretendohet se dëgjohen edhe urdhrat e dhënë për qelluar në protestën e 21 janarit e ka dërguar atë për një akt ekspertim në laboratorin e SPAK. Në këtë pikë janë tashmë hetimet dhe pritet që në ditën në vijim të ketë edhe persona të tjerë të cilët do të jenë përballë SPAK si dëshmitar. Të falenderoj Bleona për të gjitha këto detaje.